Tom Doshi ka deklaruar dje që nuk e njeh këtë dëshmitar dhe thot, po e citoj, jam informuar dje nga një njohur im në prokurori e krimeve të rënda se është bërë një kallëzim penal nga Petrit Çinari, një ish oficer etjera etjera dhe në fund e mbyll, ky person me guximin e lavdërushëm qytetar ka shkuar me vullnetin e tij të lirë dhe ka denoncuar këtë porosi të re vrasje. Pra, siç e kuptoni dhe siç mund ndjek dhe opinioni i gjerë publik, nuk e njeh njëri tillë, por rastësisht ka marrë vesh që dikush ka vajtur dhe ka denoncuar këtë porosi vrasje, pra është gjetur një vrasës i ri. Po si gjendron e vërteta lidhur me këtë çështje? Po ju bëj publike certifikatën e gjendjes familjare të zotit Petrit Çinari. Zoti Petrit Çinari, i datindjes 1963, lindur në Gjerbë së Skaparit, është i martuar me zonjën Alma Nasi Çinari, e datindjes 1180, lindur në Libofsh të Fierit. Personi pa njohur nga Tom Doshi, pra i pa asnjë lidhje, krejtësisht i pa ditur prej tij, ç'na rezulton? Rezulton që këti personi, grua së ti, zonjë Salma Çinari, zoti Tom Doshi, i ka bërë dhurat një apartament prej rreth 80 metra katror, me një vlerë 39.400 euro, si pas se kontratë është i blerje që unë po bëjë publik, dhe kjo dhurat ka ndodhur pikërisht në gusht të vitit 2014, tre javë për pare sa do të ndoshtë të deklaronte të ashtu quajturën vrasje që ishte përgatitur apo atentat që ishte përgatitur të ndodhte.